Përshëndetje të dashur nxënës së klasës së 7. Jemi sërish bashkë në orën e gjeografisë dhe sot do të flasim për një temë mjaft interesante. Do të mësojmë për erën dhe veprimtarinë e saj. E si në çdo mësim tjetër që jemi mësuar të marrim tashmë, do të njihemi me fjalët kyçe të mësimit të sotëm, ku së pari theksojmë që është fjala erë. Drejtimi i erës, shpejtësi e erës, fluger, anemometër. Erëra të përhershme, era periodike, erëra lokale, puhia, era e malit dhe e luginës. Nuk besoj që kam mes jush të mos ketë provuar asnjëherë ndjesinë e të ngriturit të një balone. Kur keni qenë pak më të vegjël, por edhe në ditët e sotme mund të luani shumë mirë dhe të shfrytëzoni kushtet e modit për të ngritur një të tillë. Një pyetje që kam për ju është: cilat janë kushtet më të përshtatshme të modit? Apo momentet më të përshtatshme që ju të ngrini një balon, që ajo të qëndrojë në qiell dhe ju të fluturoni dhe ju të vraponi bashkë me balonën tuaj. Përgjigja e drejtë do të ishte të fryj erë. Në mungesën e erës, balona do ta ketë të pamundur të fluturojë lart në qiell. E përdorim shpesh fjalën erë në jetën tonë të përditshme, por për kuptimin e saj, nuk është se mendohemi gjatë momenteve të caktuara të ditës, ndërsa sot është momenti që të marrim njohuri më të thelluara rreth për kufizimit të fjalës erë. Pra, çfarë është era dhe si formohet ajo? Sigurisht, si përfaqja e planetit tonë, është gjithmonë në kontakt me rrezet e diellit. Pra rrezet e diellit ngrohin sipërfaqen e tokës. Përveç kësaj, ne kemi mësuar tashmë që edhe vetë veprimtaria njerëzore ndikon në ngrohjen e sipërfaqes së planetit tonë. Pra gjithmonë shtresat e poshtme të atmosferës janë në ndikimin e ngrohtësisë. Ajri i ngrohtë, i cili gjendet më pranë sipërfaqes së tokës, ngrihet lart në qiell duke formuar një zonë me trysni të ulët. Boshllëku i mbetur në hapësirën ku qëndronte më parë, ajri i ngrohtë tani do të zihet nga një ajër më i ftohtë. Pra, ky boshllëk do të mbushet nga një ajër më i dendur dhe do të na krijohen disa zona me trysni të ndryshme nga ajo që ne pam pak më përpara. Pra, pikërisht kjo lëvizje e ajrit nga vendet me trysni të lartë drejt vendeve me trysni të ulët quhet erë. Mendoj ta përsërisim edhe një herë. Pra, lëvizja e ajrit, shikoni si e kam bërë në formë shigjete, pra lëvizja e ajrit nga vendet me trysni të lartë drejt vendeve me trysni të ulët quhet erë. Për ta ilustruar më mirë dhe për ta kuptuar më qartë, kemi edhe foton ilustruese. Ajër i ftohtë, i rëndë, i dendur, pra kemi të bëjmë me një zonë me trysni të lartë, ajër i ngrohtë, i lehtë dhe kemi të bëjmë me një zonë me trysni të ulët. Po të shikojmë drejtimin e shigjetave, kemi lëvizjen e ajrit nga një zonë me trysni të lartë drejt një zone me trysni të ulët, ja dhe këtu nëpërmjet fluskave dhe nëpërmjet drejtimit të shigjetave, kuptojmë lëvizjen apo drejtimin e lëvizjes së ajrit. Theksojmë nga një vend me trysni të lartë drejt një vendi me trysni të ulët. Na ndodh shpesh kur shëtisim, kur shkojmë në shkollë, kur dalim me miqtë tanë, të ndjejmë fladin e lehtë të erës. Por na ndodh edhe shpesh që të trembemi prej forcës dhe shpejtësisë së saj. Pra, erërat dallohen ndërmjet tyre nga dy element, që janë drejtimi dhe shpejtësia e erës. Drejtimi i erës përcaktohet me një pajisje të veçantë i cili quhet fluger. Ky instrument është ndër instrumentet më të vjetër të përdorur për parashikimin dhe vlerësimin e gjendjes së motit. Ndërsa shpejtësia e erës matet me një tjetër pajisje i cili quhet anemometër i ilustruar në fotografi. Ky instrument përcakton drejtimin se nga fryn era. Pra ndërsa flugeri përcaktonte drejtimin e erës, anemometri përcakton shpejtësinë e erës. Nëse ajri fryn nga veriu në drejtim të jugut, atëherë kemi të bëjmë me një erë veriore. Dhe nëse ajri fryn nga jugu në drejtim të veriut, kemi të bëjmë me një erë jugore. Era është shumë e rëndësishme për të studiuar dhe për të ditur forcën, drejtimin dhe shpejtësinë e saj në çdo fushë të jetës. E ilustruar nëpërmjet një foto, kemi një varkë me vela e cila lundron pikërisht në drejtimin dhe ndihmohet nga forca e erës. Tham pak më përpara që era dallon nga dy element, nga shpejtësia dhe drejtimi i saj.
Po çfarë ndodh në atmosferë që era pas ka karakteristika të veçanta? Niveli jo i njëjtë i trysnisë atmosferike. Pra kur kemi ndryshim të trysnisë atmosferike, devijimi i drejtimit, kemi thënë në mësimet e kaluara që trupat shmangen djathtas në hemisferën e veriut dhe majtas në hemisferën e jugut, pra ai efekti Coriolisit, i cili ndikon dukshëm në drejtimin dhe në forcën e erës. Shpërndarja tok-det, planeti ynë është i shpërndar apo është i ndar në sipërfaqe ujore dhe kontinentale. Të dyja këto sipërfaqe ndikojnë në drejtimin dhe në forcën e erës. Dhe sigurisht relievi. Se si këto këto faktor do të ndikojnë në forcën dhe në shpejtësinë e erës, ne do t'i shohim pak më vonë. Këta faktor që unë ju përmenda, pra niveli jo i njëjtë i trysnisë atmosferike, drejtimi i devijimit, shpërndarja tok-det dhe relievi, janë faktorët të cilët përcaktojnë tre llojet e errave, apo bëjnë që ne t'i ndajmë errat në tre lloje: errat e përhershme, errat periodike dhe errat lokale. Ndalemi te errat e përhershme nëpërmjet skemës, jemi përpjekur të ilustrojmë më mirë edhe prezantimin e errave të përhershme. Nga vet emri, errat të përhershme, kuptojmë që këto janë lëvizje të vazhdueshme të masave ajrore, për shkak të ndryshimit të trysnisë në hapësira të caktuara gjeografike, pra në gjerësi të ndryshme gjeografike. Në përgjithsi, errat e përhershme fryjnë gjatë gjithë vitit dhe fryjnë në të njëjtin drejtim. Këto ndryshe quhen errat perëndimore dhe errat lindore ose alizet, por në fakt kanë edhe një emërtim tjetër, quhen errat e rrugëve ose shtigjeve, sepse lundërtarët ndiqnin pikërisht drejtimin e këtyre errave për të zhvilluar udhëtimet e tyre në oqeanet në kohën kur nuk ekzistonin pajisjet e ndryshme teknologjike për parashikimin e motit apo për të parë gjendjen e tij. Ndryshe nga errat e përhershme që kanë gjithmonë të njëjtin drejtim dhe që fryjnë gjatë gjithë vitit, errat periodike nga vet emërtimi i tyre kuptojmë që ato fryjnë në periudha të caktuara dhe pranë disa rajoneve të ndryshme. Për shembull, fryjnë pranë oqeaneve, deteve dhe liqeneve. Quhen kështu errëra periodike sepse ato ndryshojnë drejtimin në mënyrë të vazhdueshme. Fryjnë në periudha të caktuara, mund t'i kemi të ndara sipas luhativeve që ka trysnia ditën dhe natën, pra errat e ditës dhe të natës ose puhit, të cilat i njohim si puhia e detit edhe e tokës. Por mund t'i kemi edhe në periudha më të gjata se sa dita dhe nata, që është vera, pra në periudha stinore, vera dhe dimri. Që ndryshe i quajmë këto errëra periodike si musone. Kjo dukuri lidhet me veprimtarinë e ujit apo ndikimin që ka uji në zonat përreth, sepse uji ka vetin që ngrohet dhe ftohet më ngadalë se sa toka, gjë e cila ndikon në formimin e këtyre errave që quhen errëra periodike. Të ilustruara në të dyja fotot, kemi errat periodike në foton e parë, kemi puhin e detit dhe të tokës, dhe në foton e dytë kemi musonet dimëror dhe veror, pra në varësi të ndikimit dhe ndryshimeve të trysnisë atmosferike që ndodh në këto sipërfaqe. Pas errave të përhershme, të cilat frynin gjatë gjithë vitit dhe në të njëjtën drejtim, pas errave periodike të cilat frynin në periudha të caktuara dhe pranë sipërfaqeve të caktuara kryesisht deteve, oqeaneve apo pellgjeve më të mëdhaj ujmbledhës, kemi edhe errat lokale. Errat lokale lidhen drejt për së drejti me praninë e disa rajoneve të caktuara gjeografike, të cilat mund të jenë për shembull malet dhe luginat që ndodhen në një territor pranë ku fryjnë këto era. Në përgjithsi, errat lokale janë të kufizuara në kohë edhe në hapësirë. Mund të fryjnë në periudha të ndryshme të vitit, pra nuk kanë një rregullsi të caktuar, kanë një parregullsi në periudhën në të cilin ato ndodhin dhe nuk janë fare të lidhura me llojet e tjera të errave që ne përmendëm pak më përpara që kishin një përhapje në shkallë më të madhe të planetit tonë. Sigurisht që në klimën e vendit, duke qenë se janë errëra lokale, ato kanë një ndikim shumë të madh. Pra errat lokale kanë një ndikim shumë të madh në klimën e vendit ku ato fryjnë. Errat lokale mund të jenë errat të tilla si era e malit, era e luginës, murlani, shiroka e të tjerë.
Të prezantuara në foto kemi erën e malit dhe erën e luginës në varësi të ndryshimit të trysnisë atmosferike në territorin malor apo në lugin, kemi edhe emërtimit e tyre. Gjatë ditës era fryn nga lugina në drejtim të malit dhe nga gjatë natës era fryn nga mali në drejtim të luginës. Pra pikërisht erat lokale janë të lidhura me forma të ndryshme të relievit apo karakteristika të cilësisë së vendit ku ato fryn. Veprimtaria e erës. Jemi mësuar të themi në klasat tona që të gjitha elementët apo të gjitha forcat e natyrës kryejnë disa veprimtari dhe kemi përmendur shifrën 3. Pra kryejnë 3 veprimtari. Kryejnë veprimtari shkatëruese, kryejnë veprimtari transportuese dhe në fund fare mbetet veprimtaria depozituese. Po era, ai ka këto veti? Ai kryejnë era këto veprimtari? Si mendoni? Jam e sigur që mendoni që po, era kryen tre veprimtari. Do t'i shohim së bashku dhe do të përpiqemi të mësojmë më shumë rreth veprimtarisë që kryen era. Gjatë lëvizjes, nëse ndjejmë një fllad të lehtë në fytyrë, ne nuk shqetësohemi nga prania e tij. Po nëse ne jemi në një zonë pranë një plazhi ranor, apo qoftë edhe në vendin ku ne jetojmë dhe era ka një shpejtësi dhe një forcë të madhe, her pas here na bezdisin në lëkurën apo në fytyrën tonë kokrizat e erës që era ka marrë me vete. Pra gjatë lëvizjes, era merr me vete kokriza rëre dhe pluhuri, të cilat i zhvendos ato nga vendi ku i ka marrë në drejtim të një vendi tjetër. Sa më e madhe të jetë forca e erës dhe shpejtësia e saj, aq më shumë ose aq më larg do t'i transportoj era kokrizat që ka marrë me vete. Madje, me këto kokriza, kur ajo godet apo rastis për para një shkëmb, apo një objekt të lartë, apo një sipërfaqe tjetër, ajo e godet sipërfaqen që takoj në një moment të caktuar me kokrizat e rërës që ka me vete. Në qoftë se ka forcë të madhe, ajo do të shkatërrojë objektin i cili i ka dalë përpara dhe do të vazhdoj të transportoj materialet që ka shkatëruar. Por në një moment era do të lodhet dhe do t'i duhet të pushoj. Në momentin që era do të humbasi fuqinë e saj, pra jo lodhje fizike si në njerëzit, asaj do i duhet që të lëshoj, pra të depozitoj, të gjithë materialin që ka marrë me vete. Duke e grumbulluar këtë material në format të ndryshme. Në këtë fjalimin, tani së fundmi, ne kuptuam që era kryen tre veprimtari. Pra shkatëruese, e shkatëroj shkëmbin, apo një objekt tjetër që i doli përpara. E transportoj materialin nga një vend dhe një vend tjetër. Dhe në fund fare, kur u lodh, çfarë bëri? Era depozitoj. Ti listojmë së bashku veprimtarit e erës? Veprimtari shkatëruese, transportuese dhe depozituese, që janë tre veprimtarit e erës. Era, pavarësisht se do kohë shumë të gjatë për të ndërhyrë dhe për të krijuar forma dhe objekte natyrore, ajo ka vepruar çuditshëm në natyrë, në natyrën botërore dhe të tonën, duke na sjell disa monumente natyrore të krijuara pikërisht nga veprimtaria e erës. Sa më e madhe, tham pak më përpara, dhe më e fortë dhe të ketë materiale të tjera të shkatëruara me vete kur ajo lëviz, aq më shumë do të ndikojë ajo në format e relievit. Nëse do të kemi mungesë të lagështirës në territore të caktuara, forca e erës përballë thatësirës bëhet edhe më e madhe, duke ndikuar në shkëputjen e copave të ndryshme të shkëmbinjve, apo duke formuar forma të larmishme si kjo që ne kemi përballë. A ka forma në relievin shqiptar të krijuara nga veprimtaria e erës, apo kemi vetëm foto të cilat ne mund t'i marrim në internet dhe të ilustrojmë veprimtarinë e erës? Jo, edhe në Shqipëri gjejmë forma të larmishme që nga shtyllat, kërpudhat, harqet të cilat janë krijuar nga era. E njihni këtë pamjen? Shumë prej jush mund ta kem parë rrugës. Është shkëmbi i kavajës. Është një shkëmb i cili në ndikimin e vazhdueshëm të veprimtarisë së erës, sot faremir mund të themi që është veprimtari e erozionit eolik. Pra çfarë kuptojmë erozion eolik? Erozion eolik është pikërisht veprimtaria shkatëruese e erës dhe pikërisht në foton që sapo ilustruam, kemi të bëjmë me një veprimtari eolike të erës në vendin tonë. Dhe shumë të tjera, nëse do të duam të ilustrojmë foto të tjera të formave të ndryshme që era krijon.
Era merrte me vete materiale të ndryshme, tham, i depozitonte diku, madje dhe duke krijuar forma të ndryshme të rrëmbullakosura apo gjysmë të rrëmbullakosura. Atje ku relievi është më i përshtatshëm, veprimtaria e erës është më e madhe. Ku mendoni ju se era e ka më të lehtë ta kryejë veprimtarinë e saj? Në rajonet shkretinore, atje ku ajo nuk ka ku të përplaset, ku me forcën e saj mund të lëviz pa fund si përfaqe të mëdharëre dhe t'i transportoj nga një vend në një vend tjetër. Dhe pikërisht, në rajonet shkretinore, më të mëdha të botës dhe përmendim këtu shkretëtirën e Saharas, është karakteristik formimi i dunave dhe i barhaneve. Dunat dhe barhanet nuk janë gjë tjetër vetëm kodra apo gjysmë kodra me rër, të krijuara nga veprimtaria transportuese e erës. Pra dunat, në, ja ku kemi një dunë ranore në shkretëtirë, dhe të shikojmë në foton tjetër se si dunat lëvizin nga një vend në një vend tjetër. Grimcat e rërës të cilat ndodhen brenda kësaj kodre të vogël të krijuara nga rëra, nga veprimtaria e vazhdueshme e ajrit nga një vend në një vend tjetër, transportohen në drejtim të këtyre shigjetave që ne shohim, pra në rastin konkret nga perëndimi në drejtim të lindjes, kemi një transportim të dunave apo një lëvizje të rërës në formën e këtyre kodrave nga një vend në një vend tjetër. Dhe themi ne shkurt, lëvizja e dunave bëhet në një formë të tillë nga veprimtaria e erës, në drejtimin në të cilën ajo fryn. Gjatë veprimtarisë së saj, era mund të mbuloj si përfaqe të tëra, mund të marrë me vete rër dhe mund të çojë edhe në pengesën apo në bllokimin e këtyre sipërfaqeve, mund të shkatërrojë sipërfaqet e mbjella, bregdetin, qendrat e banuara e të tjerë. Më të mëdha veprimtarinë e erës ta me gjejmë në shkretë të tjera dhe pikërisht në shkretë të tjerën e Saharas, por edhe në shkretë të tjera të tjera anë mban globit tonë. Një pamje nga shkretë të tjera mahnit se në fakt ngjyrat, madhështia e rërës e cila ka krijuar këtë forma ose këto kodrina prej rëre, për të parë edhe më shumë veprimtarinë e erës. Tham pak më përpara që veprimtaria e erës në këto territore, pra në shkretë të tjera, është shumë herë më e madhe, nuk bjen reshit, mungon bimësia, ose është e rrallë dhe era nuk ka se ku të pengohet. Dhe në këto hapësira, si mendoni për jetesën e njerëzve? Do të jetë e thjeshtë, shumë e vështirë, deri në të pamundur. Pra, njerëzit kërkojnë gjithmonë hapësira të përshtatshme për të jetuar në mes të shkretëtirave. Kemi folur dhe do të flasim edhe për ato që quhen oaze brenda shkretëtirave. Në vendin tonë, tham pak më përpara, kur përmendëm shkëmbin e Kavajës, ka forma të shumta të krijuara nga veprimtaria e erës. Sigurisht nuk është i vetmi, janë të shumta monumentet natyrore të cilat i përkasin vendit tonë dhe që i përkasin veprimtarisë së erës, ku përmendim gurin e Kamjes në Mokër, gurin e Ciapit në Moravë, dhe këtë pishën që besoj të gjithë e dini që quhet pisha flamur, e cila ndodhet në qafën e Llogaras. Degët e pishës flamur janë të drejtuara në drejtimin nga fryn era. Sigurisht që nuk janë erëra të lehta ato që shkaktojnë forma të tilla të relievit apo monumente të tilla natyrore, por janë erëra të forta dhe të fuqishme dhe që frynë në mënyrë të vazhdueshme. Erdhi momenti të marrim detyrën e shtëpisë. Jo më kot kam zgjedhur që detyra e shtëpisë të lidhet edhe me zhvillimet e fundit të shkencës për të prodhuar energjinë elektrike nëpërmjet asaj që forcat e natyrës na japin falas, pikërisht nëpërmjet erës. E shikojmë këtë rrugë e cila është e rrethuar nga të gjitha anët me centralet eolik, të cilët ndihmojnë apo bëjnë të mundur zhvillimin e energjisë elektrike pikërisht duke shfrytëzuar energjinë e erës. Janë të ngjashëm me mullinjt e dikurshëm të erës, të cilët përdoreshin nga të parët tanë në vende të ndryshme të botës. Sot energjia eolike është ose centralet elektrike janë ata që po përhapen me shpejtësi në botë drejt një zhvillimi të ri. Dhe pikërisht me këtë temë lidhet edhe detyra e shtëpisë. Pse centralet e erës që prodhojnë energji elektrike kanë vlera të shumta ekonomike dhe mjedisore? Do t'ju lutesha që kur të punoni detyrën e shtëpisë të keni parasysh vendin tonë, pra Shqipërinë, format e saj të relievit, pozitën gjeografike dhe sa e rëndësishme do të ishte për ne nëse do të shfrytëzonim energjinë eolike, si për vlerat mjedisore
ashtu edhe për ato ekonomike. Të dashur nxënës, unë ju falenderoj për vëmendjen, ju ftoj ta mësoni me shumë pasion gjeografinë, sepse brenda saj do të gjeni një uri që do t'ju vlejnë për gjithë jetën. Faleminderit.